Asonin dhe sekretaren e përgjithshme të ministrisë. Në Kosovë nuk do të mbahet kurfar referendumi organizuar nga Serbia. Këtë tha qartë të mërkurën kryeministri Albin Kurti. Pas arsyeve që lidhen me çështje sovraniteti e shtetësie, ai e lidhi ndalesën e votimit të pretenduar të 16 janarit edhe me rëndësinë e datave rreth kësaj dite. Me të 15-tin është përvjetori masakrës së Reçakut, e cila, siç tha Kurti, mohohet nga Serbia dhe presidenti i saj. Më 17 mbushën 40 vjet nga vrasja intelektualve të shquar kosovarë në Gjermani, Jusufe Bardhosh Gorvala, Kadri Zeka, për të cilën thuhet se u nxit nga Serbia. E është pikërisht data e referendumit 16 janari, dita kur bën 4 vjet nga ekzekutimi politikanit Oliver Ivanović në Mitrovicë. Dot më të mrapsht për të synuar të organizojnë referendum në Kosovë për çështjet brendshme të tyre nuk kanë mundur të zgjidhen. Ne jemi kundër dhe natyrisht që si qeveri, qëndrimi jonë është edhe veprimi ynë. Raportet mes dy vendeve përjetuan shumë kriza në 2021, por megjithatë i arritën të bëjnë një marrëveshje atë për reciprocitet në targa. Kurti tha se 2022-ta mund të jetë në ndryshe. Për marrëveshjen ligjërisht të obligueshme, duhet të ndryshoj pakrahasimisht më shumë Serbia. Bashkimi Evropian nuk ka treguar kur më tan ti thras palët për takimin e radhës më 2022. Një që ishte planifikuar të mbahet me liderët në fund të këtij viti, nuk ndodhi.